Në lajme ndër të tjera do ndinë gjykata shkallës së parë në Gjirokaster sot masën arrestit për 8 personat arrestuar në akuzën e dhënies ndihmë të përkalim palishëm të kufirit mes të cilëve gjathet efektiv policie. Dotja e ajrit në Shqipëri është ndër më të lartat në Europë, njësoj si të pish 7 cigare në ditë. Në projektin Interreg ekipa 2 Shqipëria prezantohet me qarkun e Gjirokaster ku përfshihen 3 pika: Antigonea, Labova dhe Libhova. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor. Ju përshëndes të nderuar teleshikues televizionit Kanal 7, jemi në edicionin informativ. Gjykata e shkallës së parë në Gjirokaster sot masën e arrestit për 8 personat arrestuar në akuzën e dhënies ndihmë për kalim të palishëm të kufirit, mes të cilëve 6 efektiv policie. Gjykata e shkallës së parë në Gjirokaster sot masën e arrestit për 8 personat arrestuar në akuzën e dhënies ndihmë për kalim të palishëm të kufirit, mes të cilëve 6 efektiv policie. Për 6 efektivët e policisë u dha masë e arrestit shtëpie, ndërsa për 2 shoferët u dha masë e arrestit burg pa afat. Sipas gjykatës Pllumbebiu, prokurorit Julian Çallçka nuk ka serviru prova të mjaftueshme për të lënë në burg efektivët e policisë. Efektivët e arrestuar 2 ditë më parë në Gjirokaster janë punonjës të policisë me një karrierë të gjatë punën në policinë kufitare: Gentian Gjilleshi, Luan Shosha, Roland Gega, Afrim Çomo, Edmond Nikolla dhe Fatmir Beqo. Në pranë ka rënë dhe taksisti Besnik Sinani nga Fieri. Prokurori hodhi dyshime se duke shpërdoruar detyrën këta punojës policie në kohë të ndryshme kanë lehtësuar kalimin e palishëm nëpërmjet vijës së gjelbërt, ku ndrej shpërblimit për shtetas të ndryshëm që kanë pas probleme me lëvizje në zonën Schengen. Shtetas shqiptar apo të huaj që kanë probleme me shtetin grek apo shqiptar, anashkalojnë pikat e kontrollit kufitar. Ata favorizuan nga policët e kontrollit të gjelbërt që mundorojnë kufirin jeshil mes 2 vendeve, të cilët kanë lehtësuar hyrjen apo daljen e këtyre shtetas të parregullt, kundrejt pagesave që variojnë nga 2500 lekë për person deri në 200 apo 300 euro pas rastit specifik. Gjatë hetimeve, SHQBA-ja ka përdorur të gjitha mënyrat e mundshme të hetim për grumbullimin e provave, që nga përgjime telefonike, deklarimet e shtetat të ndryshëm, agent të infiltruar dhe vëzhgime, fotografime. Mesditën se endes të gjithë efektivet e drejtorisë rajonale të kufirit dhe migracionit janë thirrur në ambientet e kësaj drejtorie për një takim pune. Ndërkohë përfaqësuesit e SHQB Tiranë dhe ata Gjirokaster kanë bërë ekzekutimin e vendimit të gjykatës rreth gjyqësor Gjirokaster për ndalimin e 6 efektive. Ndotja e ajrit në Shqipëri është ndër më të lartat në Europë, njësoj si të pish 7 cigare në ditë. Është përllogaritur se çdo vit për shkak të ajrit të ndortur në Europë humbin jetën në mënyrë të parakohshme 400.000 individ, sipas një artikulli të publikuar nga Forumi Ekonomik Botror. Sipas hartës që tregon nivelin e ndotjes së ajrit nëpërmjet matjes së nivelit të grimcave të PM2.5 dhe konvertimi i tyre në sasi cigaresh të konsumuara, Shqipëria renditet ndër vendet me nivelin më të lartë të ndotjes. Sipas ngjyrosjes së hartës, Shqipëria i përket zonave me ndotje të lartë, e cila nëse do të konvertohen në cigare të konsumuara janë afërsisht 7, thuajse gjysmë e paketës së konsumuar në ditë. E gjithë Ballkani Perëndimor ka një nivel të lartë të ndotjes së ajrit. Ndotja është përqendruar kryesisht në Europën qendrore dhe juglindore, ndërsa Europa Perëndimore dhe Veriore ka nivel të ulët të ndotjes së ajrit. Organizata Botërore e Shëndetit përllogaritë se në të gjithë botën çdo vit humbasin jetën në mënyrë të parakohshme 2 milion njerëz. Përveç humbjes së jetëve në mënyrë të parakohshme, 100 miliarda euro përllogaritin se janë kostot për trajtimin e sëmundjeve që janë të shkaktuara nga ndotja e ajrit. The Guardian shkruan se gjetjet ishin të papranueshme. Është një krizë e shëndetit publik në Europë për shkak të ndotjes së ajrit. Gjithashtu shtohet se ka më shumë se 1000 vdekje të parakohshme çdo ditë në të gjithë Bashkimin Evropian, më shumë se 1% e totalit të vdekjeve të pritshme në BE. Kjo është 10 herë më lartë se numri i aksidenteve me pasojë vdekje me makinë. Gjithashtu, The Guardian thotë se Bashkimi Evropian shpenzon 3.4 miliard euro për lëndjekse, pothuajse dyfishi 1.8 miliard euro të shpenzuara për të luftuar ndotjen e ajrit. Ndotja e ajrit duhet të trajtohet si prioritet nga Bashkimi Evropian. Gjithashtu shpresohet që në periudhën e ardhshme kjo të vihet në prioritet. Në projektin Interreg ekipa 2 Shqipëria prezantohet me qarkun e Gjirokaster ku përfshihen 3 pika: Antigonea, Labova dhe Libhova. Ministria e Kulturës është pjesë e projekteve Interreg IPA ku janë të përfshirë Pulja, Malizi, Shqipëri. Hamlet është projekti që synon të promovojë site të rëndësishme midis Puljes, Shqipërisë dhe Malit të Zi,
ku Shqipëria prezantohet me qarkun e Gjirokastës e konkretisht me 3 pika të rëndësishme si Antigonea, Labova e Libohova. Sipas ministres së Kulturës, ky projekt do të ketë qendër Gjirokastër me qëllim që të zgjerojë hartën turistike për te Gjirokastës, pasi interesi, tha ajo, është rritur mjaft. Mjafton të përmendim që Kalana e Argjeros numri i vizitorëve kapi shifrën e afro 90.000 vizitorësh. Sot sërish jemi në fakt për të njëjtin destinacion të rëndësishëm që ka Gjirokastra është turizmi. Ministria e Kulturës është tashmë pjesë e projekteve Interreg IPA, Pulja, Malizi dhe Shqipëri, dhe ku Ministria e Kulturës është partner lider në projektin e quajtur Hamlet, që është në fakt një projekt që synon në promovimin e siteve turistike të rëndësishme midis Puljas, Shqipërisë dhe Malizi, dhe ku praktikisht Shqipëria prezantohet me qarkun e Gjirokastrës, konkretisht me 3 pika të rëndësishme turistike, që është Antigonea, Labova dhe Libohova. Por qendra do të jetë në qytetin e Gjirokastrës, ku ky projekt do të ndërtojë një info point që synon në fakt ta zgjeroj hartën turistike përtej qytetit të Gjirokastrës. Tashmë kemi treguar dhe kemi kuptuar të gjithë potencialin e jashtëzakonshëm turistik që ka vetë qyteti i Gjirokastrës. Mjafton të përmendim këtu numrin e turistëve që deri në 31 gusht këtij viti në Kalan e Gjirokastrës vetëm në Kala mbriti afër 90.000 vizitor, ndërkohë që krahasuar me vitin 2013 kishin vetëm 6.900 vizitor, por synimi është që mbas rehabilitimit të pazarit, mbas shtimit të turizmit, shtimit të numrit të hoteleve, është shumë e qartë që Gjirokastra ka një potencial ta zgjerojë hartën e vet turistike, jo vetëm për t'i mbajtur turistët për 2 ditë, po për të paktën 10 ditë, jo vetëm për 3 muajt e verës, po për të 12 muajt e dimrit. Angazhimi ynë ka qenë që Gjirokastra ofron 12 muaj turizëm. Dhe 12 muaj turizëm i ofron, nëse ne i shtojmë kësaj harte, le të themi destinacione të reja të cilat janë aty, por nuk janë promovuar mjaftueshëm, nuk janë të treguara mjaftueshëm, kështu që gjithë sistemi i promovimit, i informacionit, i tabelave informuese, i krijimit të shtigjeve të reja, qoftë për turistët këmbësor, qoftë për turistët me kuaj, qoftë për ata me makina, do të jetë në fakt promovimi i këtij projekti që do të zgjasë për një periudhë 2 vjeçare dhe më e rëndësishme akoma, këto 3 pika, Antigone, Labov dhe Libohov, do të kenë korespondentët e tyre në Itali, në Pulja, 3 qytete, 3 destinacione dhe në Maltëzi. Edhe shkëmbimi midis tyre 3 vendeve është një tjetër synimi i këtij projekti, duke shtuar, si thua, ose duke shkëmbyer turistët respektiv midis Puljas, Malizi edhe Gjirokastrës. Ky është synimi i këtij projekti që fillon sot dhe kjo është arsyeja pse kemi ftuar jo vetëm operatorët turistik, por edhe autoritetet lokale, pushtetin vendor, të cilët do të jenë pjesë shumë e rëndësishme e këtij projekti dhe që do të zhvillohet në bashkëpunim me të gjithë komunitetin. Bashkëpunimi territorial nëpërmjet Italisë, rajonit të Puljas dhe Molizës, Shqipërisë dhe Malit të Zi ka një buxhet prej 25 milion euro. Thirrja e parë për projekte standarde e programit Interreg IPA 2 Itali, Shqipëri, Malizi është pallur që në 16 mars të vitit 2017. Përqendrohemi këto momente në zhvillim më të fundit nga rajoni dhe bota. Zëvendës prokurori përgjithshëm i SBA-s Rodesteni ka mohuar një raport që mund ta ketë diskutuar duke u nisur nga e klauzul kushtetuese për të rrëzuar presidentin Donald Trump. Zyrtari i dytë më i lartë i Amerikës tas akuza ishte pasakt dhe faktikisht e gabuar, por amerikania New York Times, duke përmendur burime anonime, thotë se vetë Rodesteni kishte sugjeruar që fshehura zgjidhte regjistronte Trumpin për të ekspozuar kauzën shtëpinë e bardhë, po i burim i tha BBC se komendi ishte sarkist. Rodesteni është raportuar të ketë thënë këtë pasi Trump shkarkoi drejtorin e FBI-s vitin e kaluar. James Comey kishte mbikëqyrë hetimin e agjencisë së tij për zbatimin e ligjit lidhur me lidhjet dyshuara midis fushatës së Trumpit dhe Rusisë. Vetë Trump i referua gjërat të Rusisë kur u pyet pse u hoq. Presidenti amerikan tha në një tubim në Missouri, në mbrëmjen së premtes se kishte një shqetësim të vazhdueshëm për atë që ishte duke ekspozuar në departament drejtësisë në SBA. Ai tha se do të shpëtojë prej saj ashtu si administratë e tij kishte marrë të shpëtojë nga njerëz të këqij nga FBI-a.
Kryeministra britanike Theresa May ka thënë se Bashkimi Evropian duhet trajtojë me respekt Mbretërinë e Bashkuar negociata për Brexitin. Në deklaratë të Dongistrita e tha se refuzuar nga ana e liderëve të BE-s, i planit e saj pa dhënë asnjë alternativë tjetër në këtë fazë të vonë të negociata është i papranueshëm. Po nuk do të jetë poshtë rezultatet e referendumit dhe as nuk do të ndaj vendimin e tij, tha May. Deklarata e May vjet pas pritjes së ftohtë të planit të saj në samitin e liderëve të BE-s në Salzburg. Gjatë këtij procesi unë kam trajtuar BE-n me respekt. Britania e Madhe për të njëjtën gjë. Një marrëveshje e mirë në fund të këtij procesi varet nga kjo. Në këtë fazë të vonë të negociata është e papranueshme që thjesht të refuzosh propozimet e palës tjetër pa i shpjegim detajuar apo kundër propozime. Tani ne duhet të dëgjojmë nga BE-ja se cilat janë çështjet reale dhe cilat janë alternativat e tyre në mënyrë që ne diskutojmë ato, deklaron kryeministra. Sipas May, të dyja palët janë shumë larg njëra tjetrës në marrëdhëniet ekonomike pas Brexit. Dy opsionet janë ofruar nga BE-ja për Mbretërinë e Madhe, që vend të qëndrojnë në zonën ekonomike europiane dhe Unionin Doganave, apo një marrëveshje bazë tregtisë së lirë. Për May nuk ishin të pranueshme dhe ajo që ndan akoma më shumë është kufiri me Irlandën. Policia kolumbiane ka mbyllur një muze të vogël dedikuar jetës së lordit të drogës Pablo Escobar në Medellin. Policia ndërhyri në muze që ishte në pronësi të vllait të Escobarit sepse ai nuk kishte një licencë turizmit për vepruar. Në kulmin e tij, karteli i Escobarit trafikonte më pak se 8% kokainës që hynte në SBA. Ai vra gjatë një shkëmbimi zjarri me policinë në Medellin në vitin 1993. Turistë huaj po viziton të ashtu quajtur muze në kohën kur ndërhyri policia. Disa prej sendet ekspozuar në muze, që është pjesë e ashtu quajtur narkotur në qytet, janë makinat apo motorët e Escobarit. Të tjera ndalesa të narkoturëve, përfshirë dhe vendin ku Escobari është varrosur apo një shtëpi luksoze të tij në qytet. Kryebashkiaku i qytetit më herët i ka kritikuar narkoturët që sipas tij glorifikojnë jetën e trafikantëve të drogës për shqyrtu Escobarin, që nga vitet 90 zyrtarë lokal kanë punuar jo pak për goditur fuqinë e kartelit dhe bandave para ushtarake me programe sociale edukimi. Edhe pse dhuna është reduktuar shumë, ka ende banda të vogla droge dhe trafikant droge që operojnë në qytet. Pasuria që Escobar fiton nga droga e rendit atë në listën e revistës Forbes të miliarderëve të botës për 7 vite, nga ku doli vetëm në vitin 193 pas vdekjes së tij. Koalicioni Gjermani është prapë në rrezik. Përpara 3 ditëve CDU dhe CSU dhe Partia Socialdemokrate ranë dakord që Hans-Georg Mabe, presidenti i mbrojtjes kushtetuese e një shërbim sekret gjerman që vëzhgon ruajtjen dokument themeltar të largohet nga posti. Arsyeja është deklaratimin trazirat e ekstremëve të djathtë që nuk ka pasur gjyeti ndaj të huaj dhe vënia ndryshime vërtetësisë së një videoje ku ekstremistë sulmojnë të huajt. SPD-ja ishte partia që kërkon largimin e Mabe nga posti, por ministri i brendshëm gjerman Horst Seehofer shpjegon për Deutsche Welle, i cili fillimisht e mbrojti varësinë e tij pas konsultimeve koalicioni e mori ata në ministri. Posti i ri dhe praktikisht më i lartë se i vjetri se Mabe, këtu do të paguhet më shumë. Kjo ka ngjallë zëmërinë socialdemokratë mes në të cilë janë ngritur zëra që vënë në dyshim bashkëqeverisjen. Kryetaria e partisë, Andrea Nalzi, njofton se diskutimet brenda forcës politike drejtuar presë po vazhdojnë dhe shprehet optimist se do të gjendet një linjë përbashkët, por krizja ka dhe Nalzi u detyrua të pranonte Maben e ka futur në vështirësi të madh koalicioni i qeverisë në Gjermani. Këto zura ankohen jo vetëm për masën, por edhe për vetë Seehoferin, për të cilin thonë se është duke humbur çdo lloj mase dhe po e çon vendin në krizë shtetërore. Duke në pas zhvillime nga rajoni dhe bota, përqendrohemi sërish në informacione në vend. Një krevat për 3, komedia bashkëshortore franceze u ngjit si premier në skenën e teatrit e Gjirokaster dhe u prit mjaft mirë nga publiku. Komedia bashkëkohore franceze të mirënjohurit André Rausin, Një krevat për 3, u ngjit mbrëmjen e djeshme premier në skenën e teatrit të Gjirokastrës. Komedia që ka zgjedhur të gërvish përmes humorit, përpjekjet e njeriu për të njohur veten dhe dëshirat për maratonën e vazhdueshme për identitet, erdhi pas një periudhe të gjatë mungesës të shfaqjeve në këtë teatr. Vepra e interpretuar për aktorëve profesionist shkaktoi të qeshura pafund për rreth 2 orë të publiku që mbushi sallën. Rapo Kapuran, që mbante në komedi rolin e një dashnori të përjetshëm pa profesion dhe motiv për të nesmen, thotë se komedia ka karakter të fortë filozofik dhe pavarësisht humorit sugjeron që njeriu ka nevojë për një motiv të fortë për të gjetur lumturinë. Lumturia nuk është në listën e gjërave për të ndodhur. Aktori ndjet mirë kur është në skenë. Edhe me thënë të drejtën me këtë spektator të mrekullueshëm që kishim sonde, unë ndjem shumë herë më mirë, se kemi dhe një kohë një qikë relativisht të gjatë, që kemi dalë ne si aktor të kësaj pjese, me që kjo donte shumë punë, se është një pjesë gjatë e pak, e vështirë, filozofike, do një qikë mëndje që ta dëgjosh, prandaj dhe fëmijët t'i ndaluam që të vinin në këtë shfaqje, sepse është një filozofi jete. Nga një këndvështrim i parë, domethënë në mënyrë shumë filozofike nga autori mat, akademiku francez. Kështu që edhe neve na u desh shumë punë për të punuar me të, shumë kohë doja thoshja, që u zgjat një çik. Dhe me thënë të drejtë, është dhe e gjatë, është dhe e lodhshme,
Edhe kështu që u detyruam të punojmë çik më tepër. Dhe tani që po flas me ju jam vërtet tira skapitur. Liliana Aristani në rolin e ninës e dyzuar mes detyrave bashkëshortore dhe nevojës për të qenë e vlerësuar si grua, sill një personazh shumë kompleks në skenë. Është një komedi, thot aktore, që edukon publikun mbi pranimin e realitetit tërësisht human që duhet parë thjesht. Komedia Nina, ose Një krevat për tre, Andre Russon, është një ndër kryeveprat, jo vetëm të këtij autori, por në përgjithësi për skenën teatrore. Dhe pranimi nga trupa jon i kësaj pjese ishte vërtet një sfidë, sepse kishte të bëje me një e para mbi një mentalitet tjetër. Është një realitet i ri që për ne në Shqipëri është, mund të themi, i ri. Sepse sot realitetet janë shumë pranë, pavarësisht që ngjarjet ndodhin në Francë dhe të gjithë personazhet janë francezë, por sot realitetet janë shumë afër njëri tjetrit, edhe ato realitete që janë në Francë apo në Amerikë vinë detyrimisht edhe këtu. Pra dhe shoqëria shqiptare ka filluar ti adoptoj në gjirin e saj. Po për Ninën, për rolin e Ninës, ishte vërtet një rol i vështirë sepse kishte një mentalitet tjetër, duhet të suportoje dhe ta fusje brenda këtë mentalitet, sepse kemi të bëjmë me një grua që deklaron dhe të dashurin edhe bashkëshortin. Kështu që ka kalime sa nga njëra anë tek tjetra, dhe duke studiuar pak a shumë ndësinë franceze, ato realitete, duke parë, duke hulumtuar, sepse procesi aktorit ky është që të hulumtoj sa më shumë, mendoj se sollëm diçka të bukur për publikun. Nuk di, atë do ta vlerësoj vetë publiku, po nga shfaqja e sonte, duart trokitjet, përshtypjet, na u duken të këndshme. Ndërsa regjizori i shfaqjes Vasil Çuklla thotë se megjithëse komedia është shkëputur nga realiteti francez, konteksti nuk është larg realitetit shqiptar. Disa fenomene duhen pranuar dhe përballuar si realitete jetësore. Do të thoshja shumë thjesht, që nga momenti që lexon në lajmet në përditësi, jo e vrau, jo e theri, jo, ndjem detyrimin moral qytetar t'ju themi njerëzve që ta marrin më me sportivitet atë çka ndodh në jetë, më fal. Edhe desha të them që është domosdoshmëri që njeriu të mësoj, të kuptoj që çdo gjë, sado tragjike që të duket në dukje, është një përditshmëri dhe asgjë më shumë. Kam përshtypjen se ka qenë nga shfaqjet më të bukura. Dhe këtë po e them si u prit nga publiku. Vërtet është natë e parë, vërtet ndoshta nga që kemi munguar disi spektatorit, por ne prisnim që të kishim një sallë bosh, kjo është e vërteta, dhe do të thoshim sa gjuna që humbën një spektakël kaq të bukur. Megjithatë, u befasuam dhe jemi tmerrësisht befasuar nga kjo dëshirë që shfaqen ardashësit e këtij qyteti. Komedia zgjoi të qeshura përmes skenave që kërshëtojnë naivitetin me realitetin komik, seriozitetin e ngjarjeve që mund të zgjidhin një martesë në raport me rëndësinë që vetë të jetuarit ka. Nuk e ndrën asgjë që nga përmëndar, po. Ti prishe botën me urin që kishe, po se tani. Nuk e ka pritur. Po. Ti nuk e uri, ai nuk ka etje. Po mirë, nuk më thoni? Eko, nuk i duhe nga maje të fsheta tonë. O, shfarë se janë që pali. Hajde, pi pak nga qaj që të qërë. Nina, voltes! Dashur, i dashur të jetë shumë se të njësi. Këdistin hen, pa tjetër që do të mojë. Përqendrohemi në këto momente dhe tek parashikimi i modit, ku grafika na njeh me modin për 3 ditët në vijim.
vetëm në një faqe. Showbiz, sport, kulturë, lajme politike, ekonomi. Koncept i ri në gjithçka, ndryshe nga të tjerët. Gjithçka në një të vetme. Dritarja juaj informacionit në çdo hap, kudo që të ndodheni. Gjirokaster.com dhe jemi gjithmonë më pranë. Me parashikimin e modit përfundojmë këtë edicion informativ. Unë në shoqërinë e programit në vijim, bashkë miropafshim. Edicioni informativ në televizionin Kanal 7 mundësohet nga Epi Plot Dekor.